Zonja Laureta Petroshati, aktiviste e spikatur, është shumë civile në Vlorë, vlonjate, besoj. Po, erritur madje këtu në skel Buzdetit. Erritur në skel Buzdetit. Lauret, ç'a mendimi ke për drejtimin e ri që po merr, po i imponohet Vlorës me dy tezat zhundruese edhe me ato që mendohet që do vim më mbrapa. Nuk është kjo alternativa më e mirë apo është më mirë të mbahet ashtu siç është dhe të fillohet turizmi? Nuk është herë parë që ne dalim kundër naftës në Vlorë, kemi dalë edhe kundër projektit të ambos, të gjitha gjërat janë bërë mbas turizmit të qytetarëve vlonjat. Është një, si them, shpërfytyrim i Vlorës në të gjitha drejtimet, në anën historike, në anën biologjike, në anën e ekosistemit dhe gjithçka pa pyetur qytetarët vlonjat. Vlorën ne duhet ta kishim ruajtur si sytë e ballit sepse qëndron bashkë dy dete, Adriatiku Joni, qëndron Fusha, qëndron Mali, qëndron Gadishulli, qëndron Ishulli, qëndron gjithçka dhe qëndron dhe historia brenda kësaj, domethënë dhe është një qytet edhe me tre shenjtor, me shën Donatin ose shën Danën, me shën Lefterin dhe shën Angelinën që ishte mërgji nga kanina. Do me thënë, një qytet, ka që shenjt, duhet mbajet në një shenjtëri. Nuk duhet kësirë, sigur jemi ne në Arabi me këto gjëra që të vi nafta kur ne mund kemi energji tjetër alternative, mund të ruajmë gjithë shka për të cilën kanë punuar të parët tanë. Është hequr palma, për shumëll është zvëndësuar me repet. Është hequr sheshi flamurit, është zvëndësuar lulishtja me beton. Janë hequr monumentet, nuk po i gjejmë. Do me thënë gjithë shka, Vlora nuk është mendja e një njeriut vetëm. Vlora është një harmoni e gjithë njerëzve, ashtu si që është dhe arkitektura, në mënyrë të harmonishme me zhvillimet e qytetit, me çdo lloj zhvillim, gjithë shoqëria njerëzore tani po shikon për energjitë alternative, ne s'kemi pse të ndodhtim detin, për të cilin e kemi ushqim, të cilin e kemi frymarrje, të cilin e kemi komunikim dhe me botën andej. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.